Negociator nga SBA, Egjipti, Katari dhe Izraeli thuhet se kanë arritur një mirëkuptim mbi konturet bazë të një marrëveshjeje për pengjet gjatë bisedimeve në Paris. Për rezultate nevojiten më shumë bisedime me Hamasin, por sipas palës amerikane, negociatorët janë optimist. Sidoqoftë edhe pse dy palët duket se janë afruar një marrëveshje për armpushim të përkohshëm, kryeministri Netanyahu ka deklaruar se një akord për pengjet me Hamasin nuk do ta ndalonte pushtimin izraelit të Rafahut. Në Gaza me zaurimin e ushqimit, njerëzit i kanë kthyer shpresat tek një bim për të ushqyer familjet e tyre. Bima ka përmbajtje medicinale dhe rritet edhe në kushte të ashpra thatësire. Ajo është kthyer në lëndën kryesore pasi nuk ka alternativë tjetër. Të gjithë janë të uritur, duhet të ushqejmë fëmijët. Ata vetëm qajnë dhe kërkojnë bukë, por nuk kemi ku ta gjejmë, nuk dimë ç'të bëjmë. Agjencia OKB-s për refugjatët palestinezë, UNRWA, deklaroi se hera e fundit që shpërndau ndihma në veri të Gazës ishte më 23 janar dhe përsëriti thirrje drejtuar komunitetit ndërkombëtar për të lejuar më shumë ndihma në territorin palestinez.